Shikues të Vizion Plus, përshëndetje. Do të njemi bashkë në parashikimin e motit për sot dhe nesër sipas të dhënave nga shërbimi meteorologjik ushtarak. Shqipëria ditën e sotme është ndikuar nga kushte atmosferike të qëndrueshme si rezultat i masave ajrore relativisht të thata. Moti ka qenë i kthjellët në të gjithë territorin, përjashtuar këto brendësirat e pakta përgjatë relieveve kodrinore dhe atyre malore. Ndërsa era ka frymë me drejtim nga juglindja dhe veri perëndimi me shpejtësi mesatare 1 deri në 8 metër për sekondë përgjatë vijës së bregdet dhe zonave luginore, era ka fituar shpejtësi deri në 12 metrë për sekundë duke bërë që valësimin në Adriatike dhe Jon të jetë i forcës 1 deri në 3 ball. Temperaturat u regjistruan në zonat malore nga 9 deri 27 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 12 deri 30 gradë dhe në bregdet nga 15 deri 29 gradë Celsius. Përse i përket ditës së hënë, Shqipëria do të ndikohet nga kushtet atmosferike të qëndrueshme. Moti parashikohet të jetë i kthjellët në të gjithë territorin. Era do të frymë drejtim kryesor nga kuadrati veriut me shpejtësi mesatare 1 deri në 9 metër për sekondë dhe përgjatë vijës së bregdetare, era do të bëhet intensive hera herës në pjesën e parë të ditës, ajo do të fitojë shpejtësi deri në 17 metër për sekondë, kryesisht përgjatë bregdetit jugor, duke bërë që valësimi të jetë i forcës 2 deri në 3 ball. Temperaturat parashikohen në zonat malore nga 8 deri 24 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 10 deri 30 gradë dhe në bregdet nga 15 deri 29 gradë Celsius. Përse i përket rajonit të Ballkanit, ai do të jetë në ndikimin e kushteve atmosferike të qëndrueshme si rezultat i masave ajrore të thata. Moti parashikohet me kthjellime dhe alternime brendësira shkallimtare në të gjithë territorin. Përse i përket kontinentit evropian, pjesa më e madhe e tij do të jetë në ndikimin e kushteve atmosferike të qëndrueshme shoqëruar me masa ajrore të thata. Moti do të mbizotrojë i kthjellët, përjashtim këtu do të bëjnë në ishujt britanik, pjesërisht Europa qendrore, ajo veriore dhe ri lindore, ku masat ajrore të lagështa do të cilin kushte atmosferike të pashëndrueshme. Moti aty parashikohet me alternime brendësirash, dereshe shiu me intensitet të ullët deri mesatar, shoqëruar me shkarkesa elektrike. Tu kemi përfunduar, unë falenderoj për vëmendjen, bashkë mirë takofshim.